Por ai me atë gjakftoftësinë e ti, me lekuencën e ti, ju përgjigjë të gjithëve. Por kur mori duar trokitjet pastaj të salës, ai meti i qik i shtangur që në këta që pëmë trokasin ka shumë, sepse ai ishtë qëndron të në bindikun për para dhe ne nuk e kishim informuar dhe se kishim takuar për para që ti themi që jemi një grup shqiptar që kemi arë. Por du të them që krijimtaria e ti është e madhe, jo vetëm për Kosovën, krijimtaria e ti është e madhe për gjithë kombin shqiptar, por mbi gjitha është pjesë asaj krijimtarisë, se do të thoja e ka sot kultura dhe letërsia botërore. E kuptoj. Sa i përket takimeve që qëndrimeve të ti. Do të kaloj pak tek qëndrimet, po dua vetëm edhe një, dua pak të më ndash edhe diçka. E përmendet pak krushqit janë të ngrirë. Kam përshtypjen në Shqipëri nuk kuptoj aq mirë ai romanca që është kuptuar në Kosovë, por cila ka qenë ndoshta efekti, impakti që pati përveç romanit atje? Shiko, tani unë, ne kemi pas reagime të tre artikujve zyrtar të Shqipërisë, pas ngjarjeve të 80-nisit që kanë qenë diçka që e meritojnë edhe sot me përsërit protestat të lexuara nga televizioni shqiptar. Ato kanë qenë, po besoj, artikuj zyrtar të shkruar, por Katareja e shkroj atë dhe impakti. Nuk do të thoja që ai na friste neve për revolucion, por kërkesa e ti, shtrimi i ti i qështjeve ishte në mbështetje të qështjes e Kosovës. Por kam dëgjuar para ca ditës një koment për Katarenë, i cili me ka frekë në shpirt, që është e vërteta dhe nuk është shumë e lakë, që Katareja nuk ka qenë shumë i dhënë mas qështjes e Kosovë. Debatet janë të mira, por gënjeshtrat e stisura nuk janë në regullë. Kjo është ajo që duat themë, por ata të dashuruarit, mas letërsis dhe mas veprave të Katarez, për t'i lexuar dhe për t'i studiuar, nuk e shohin Katarez se çfarë ka veshë. Por mesajin e ti, për mes librave të ti, për mes shkrimive të ti, dhe mesajin e ti është për shqiptarët, do të thoja, shumë i qëlluar dhe do tjetë përsa tjetoj kombi, një mesaj obligativ për neve, jo për ta dashur Katarenë dhe për ta lavdëruar sot ose nesër, në kohën kur kombi është në zi, por për të marë obligimet që kemi të gjithë për kombin. Për çfarë i duaj Hashim Thaçit mbështetja Ismail Katarez për para asaj firme të Rambujes, tashmë historia dihet, para gjykimet që ishin në atë moment, por edhe skepticizmi në fakt për atë marrëveshje. Interpretimet janë të ndryshme. Shiko, ne nuk kemi qenë në pozitë të lehtë në kohën kur kemi qenë në Rambuje, kemi pas një reagim, do të thoja, jo të vogël, kundër delegacionit që të mos nënshkruanin marrëveshjen. Bile jemi akuzuar gjatë qëndrimit në Rambuje